U përjashtuan për thyrje të rregullave. Dysh konkurrentë të njohur rikthehen sërish në program. Ky edicion i tretë ka sjell ndryshime të mëdha pas rikthimit të Ana Leshit dhe Mevlan Shaba në program, duket se do të ketë dhe rikthime të tjera. Vet Olca ka shprehur se rikthimit sipas saj janë të nevojshme. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Edhe se nuk do të ndalojnë me aq, ajo u shpreh në Top Albania Radio se do të rikthente dhe dy ish konkurent po të sezonit të tretë, e me sa duket bëhet fjalë për Edin dhe për Adën, të cilët u përjashtuan për thyrje rregullash. Po flitet se Edi dhe Ada do të rikthehen për të vazhduar pëlqimin e tyre. Dyshimet për rikthim i ka shtuar edhe Edi, i cili po ashtu është pyetur nga ndjekësit e tij në Instagram, nëse u mungon në emision dhe a dëshiron të rikthehet. Ai sigurisht ka thënë po. Thank you.